Citi tupa, edhe zhag, ej! Ve zhag, ve zhag zima, ve zhag zima, jepe pre zimbra, jepe pe zemra, evo zemra ta omsha, jepe! O jepe zhag në kom, jepe zhag në kom! Ve zhag! Arde, që të jashtë? Po gjen, salam, me ftyrës, me ftyrë, me ftyrë, arde! Arde! O arde! Te këshyre në tionit dyrë të veç, arde! Ardit, po i e në tion i dytën. Kujtem, po kujtem. Ta të kryshme dhe ikme se nuk jeti me qitë topa ati e sërmus. Blen, po blen, blen, po blen, blen. Me vi 6 leqit, mos hajde ma fush njere, me vi, ma mrena. Hajde, hazi, jes hazi, jes hazi. Jes hazi. O hazi, jes e një më pak. Jes hazi, jes blënd, jes blënd mrena, blënd. Ardit! Gjema, o gjem, o gjem. Jo, ne zë bëjke vesh. Mos e më dhënë me numra. Gry. E por zotin e lë kënë dritë si pëngjere. O i dritë! O gjemë, zhak, asë i topë mësë qatë, gjemë! O plën, jepe për parë sotin, o plën, o plën! Mëse pëshurma bjetin, o plën! O plën! O jepe arditin tjetëri, se dhe kujta jepe arditin, mësë me mojtë u për asë një sekundë! Ja, për shë që s'po mundë, është jetë.
Imran, Ardet, Imran, Ardet, Imran, Ardet. Imran, Imran, Ardet, Imran, Ardet. Imran, Încet, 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 îmbrugea, încet, îmbrugea!
Unë qender, o ku i qender! Kare firë, në gjimë. Rafa Amir, ojni më lesë, rejtë. Amir. Hes, hi në gjimë. Hi në gjimë. Bravo, bravo, e ti që bandë. Mati, ej. Zema. Nisë ma shpejtu, për më nalë, hajde gjimë, mësë këtë për mësë, hajde, hajde këta. Ke morë me kësë shprej, po i konë është këneja, ne, mo e vetë qendrën, o kujtë, kujtë, o kujtë, kujtë, mashë, kujtë, o kujtë, kujtë, zbime në qërë të mëjtë, që më zbira ne, le arë vitë në dela ne, më shka e gjane, e të në dobrë, zonë, kërkën se ki, e në nëse e në qërë vjenë, që shënë, Dil në reporte.
Hai, o să-mi pun. Bravo, vezi?
Salam, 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 salam
Ata, bash pejnë kom, kom! O salam!
Hai, mai ușor, să mă să mă dau să mă dau Yeah.